Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Qasja në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë është shumë e kufizuar dhe mundësia për të marrë informacione shtesë në lidhje me proceset gjyqësore është e limituar, duke u bazuar në ligjet dhe rregulloret me të cilat vepron kjo gjykat. Sidoqoftë, zëdhënësja e dhomave të specializuar Angela Grep në një intervistë për RTK-n shpjegoi se fjalët fillestare të prokurorisë dhe mbrojtjes janë për t'u dhënë mundësi paleve që të prezantojnë pasqyrën e përgjithshme të procedurave. Si pas saj, procesi në rastin Thaçi, Veseli, Krasniqi e Selimi fillon më 11 prill dhe fjalën do ta ketë prokuroria. Ajo u shpres se sa i përket masës së paraburgimit dhe kozgjatjes, gjykata vepron brenda një afati të arsyeshëm, ndërsa shtoi se edhe pse kanë kaluar rreth 2 vjet e gjysmë nga paraburgimi i tyre, gjyqtari ka konkluduar se është brenda një afati të pranueshëm. Ndërka sot, trupi gjykues shqipton urdrin për dëmshpërblim të viktimave në çështjen gjyqësore kundër Salim Mustafës. Në një intervist për gazetën austriake Die Presse dhënë ditë më parë, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka komentuar nisjen e procesit gjyqësor në Hagë kundër ish udhëhecësve të UÇK-s. Ajo ka thënë se UÇK-ja ka bërë luftë çlirimtare dhe ka mbrojtur njerëzit pa mbrojtje. Osmani ka deklaruar se është e sigur se drejtësia do të triumfoj. Fundi i këtij procesi do të konfirmoj se ushtria çlirimtare Kosovës ka bërë luftë çlirimtare. Ata mbrojtën vendin dhe popullin e tyre kundër regjimit gjenocidal të Slobodan Miloševićit, ka thënë presidentja Osmani. Sa u përket zhvillimeve politike, ajo ndër të tjera ka deklaruar se Kosova ka një vit të kuqe për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, që ai mos të ketë të drejta ekzekutive. Ndërkohë, presidentes Osmani edhe njëherë është drejtuar me kërkesë zyrtare Këshilli Prokurorial i Kosovës për dekretimin e blerimi sufajt në pozitën e krye prokurorit të shtetit. Sipas Këshillit, janë shtëruar të gjitha rrugët ligjore që kanë rezultuar se procesi për rekrutimin e pozitës së krye prokurorit të shtetit ka qenë i drejtë dhe legjitim. Për kërkesën e Këshillit Prokurorial ka folur për media këshilltari i presidentes Bekim Kupina. Ai ka thënë se kompetencat e Këshillit përfundojnë me propozimin e emrit të kandidatit për krye prokuror. Sipas Kupinës, presidentja po pret përfundimin e afateve ligjore për marrjen e një vendimi. Pozita e krye prokurorit tash e 2 vjet është me ushtrues detyre të cilën e ushtron Blerimi Sufaj. Kuvendi mban seancën e radhës ku deputetët do të vazhdojnë diskutimin me pikat e mbetura nga seancat e kaluara plenare. Pjesë e rendit të ditës do të jetë edhe shqyrtimi propozim rezolutës për punën dyvjeçare të qeverisë. Në këtë seancë do të shqyrtohet edhe disa pika të tjera, ndër të cilat edhe projekt ligji për pensionet e zyrtarëve policor dhe punonësit e inspektoratit policor, si dhe projekt ligji për çmimin e produkteve medicinale. Ndrojmë tem, pushimi pranveror si vjet nuk po mbahet shkak i ndryshimit të kalendarit mësimor nga Ministria e Arsimit. Kjo ka bërë që shumë shkolla në Kosovë të mbajnë proces të rregullt mësimore, disa të tjera të hynë në pushim pranveror. Kjo po ndodh kryesisht tek ato shkolla që e pa të mbajtur grevën e mësimdhënësve. Madje në shkolla të njëjta, disa nxënës po mësojnë e disa po pushojnë. Ministria nuk e ka sqaruar këtë situatë. Disa klasa në pushim pranveror e disa në mësim. Për grevën që e ka ndërprer vullnetarisht disa mësuese në shkollën Ismail Qemali, në kryeqytet tani po shijojnë pushimin. Shkolla jonë funksionon qysh prej fillimit, do më thonë me dy kalendare. Edhe për arsyeja pse filloj punoj me dy kalendare se mësimdhënësit cilët kanë qenë në grevë, tri prej mësuseve, si pjesë e grevistëve, e kanë ndërprer grevën në javën e parë. Dhe kanë vazhduar mësimin e rregullt. Gjëgje kanë bo me të drejten e tyne dhe pa imponimin e kërkuj. Dhe më dhënë, pjesa tjetër e mësimdhënëse e kanë vazhdu greven. Ata të cilët e kanë vazhdu greven, punojnë me kalendarin e dytë, këto tri mësuese punojnë me kalendarin e parë, kështu që logjikisht ju takon pushimi pranveror. Ndërkaq, prindërit po e shohin si penalizim për fëmijët, mos shfrytëzimin e pushimit pranveror.
Pai, na pengon pak, se edhe fëmit normal që lypin pushim, edhe mu fresku pak, me dal me familie. Edhe këshilli prindërve nuk është as pak dakord me këtë situat. Për fat të keq, Ministri i Arsimit vendimin e ka bazuar në ligj, po në dëm të fëmijëve, sepse për ta është konsideruar që mësimi duhet marrë dhe orë duhet të përmbushen, po të njëjtën kohë nuk e kam pas në konsiderat nevojën e fëmijëve për pushim. Si pas këshillit të prindërve, zëvendësimi i orëve të humbura në vikend nuk është bërë në mënyrën e duhur, pasi shumica fëmijëve nuk e kanë vijuar mësimin. RTK ka adresuar pyetje në Ministrinë e Arsimit, por nuk ka marrë përgjigje. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.